nuk dihet se kush e bëri këtë zbulim, por në Universitetin e Harvardit duhet se materjet e përzierë rrisin njeriun për shumë vite para. Ka reaguar edhe Nobeli dhe ka apeluar që ta gjejnë zbuluesin e shekullit. Lajm tjetër, nesër është nata viti 3, zbukurimi... Ku, po boring, si me kon viti 2035. Wow! O, qka u bo bre? A presh koalicija një halja pa fillu mira? Qa? Gjekse, kjo dira e balkonit, a din se u po promojnë kështu, po, e u përblas kështu hëzni. Pa e ti, pa e, pa e shtu. Pa e shtu ti. Ku kete në gjysë natës oj lefteric? Më lefterov. Kash të doktori, oh, vlovë se diçka hësë jam mirë. Në kërë në kontrolë. Aha, një kontrol. Kjo për bjanë si kuron e mi thonë babit, pap sonë të ka me shkute një shoshe se këra me bësu bashke për shkej me bujtë. Po, valla, që shtu jo thejke dhe nona, jo të rapia jo thejke prend vetë vetë, ta një me këtë unët. Ku pa shkanë, mëri? E, që ka thaj farë doktorës, që ka... Më tha 20 euro. Që 20 euro? Mëri, s'po të thëmë në kontrolën sa pore, po që ka ki? Dhe 30 i ka më gjek. O, po se të bapi, qka o ka të munon? Oj, blik janë që munu që ato 20 euro se 50 i pota. O, e ku të kontrolloj a i farë doktori? Në ordinonës të vetë në akështu në i farë moteli, kësi pushimi dhe tëre. Ja, ja, o gjek, mos përshkoj atë. Ta është në banis të vetë më kontrolloj. Se që aty e ka qilë ordinonësën në banes dhe vete. O, a tha dha kështë në i nekëci a vështë kontrolloj? Ja, pa loj, veç kontrollë se s'më të në qenë, po kohë të rrimë. Aj, pa diplomën pë, e kohë, pa pravën në lishtë. Mos kje kjo doktorë kje... E bash, qaj. Të i që ati doktorët për që të kontrëllë të më të rëstem një sënë ty i bërgj ma ka, mërëve. Baba, si ku sënë ata? Shë e mërë budollën që a fëllë, shë e budollën. Pasha, zëtën, dë budollë, më një shartën pësoja. Pa qëka e ti vëllë ashtë? Qështë vëllë njëri ashtë me babën? Qa ko lidhje, mërë? Unë gjithë qka i kalduj, baba gjushti tema, po baba gjushtja gjithë qka kri, kalduj edhe ti tonit. I kuku, që qa pa të mënët me bëmë të që. Qa është rëk i shpullës që flëk t'i këthejnë minimalë që shukë e posa, mërë e vesh? Lefteriz, bre. Tu të rahen gjysë natës her me një, her me një. Ty me të njëtin ka dy herë, baba. Budalica. Që me beqë t'ujti? Që beqë t'ujti? Kejte që shpullë. Hajde, që adhe të shkatje. Hajde shkani. Vesh një fjallë e kam gjek. T'lutna, mësë më bërtit. Se qikës të në kërës për bërtet, vesh mund për bërtet. Pa edhe në kam bre nevoja, e kam djenja. Ane, të ndjenja, të didesh, ndjenja, të edhe shku shpejt për shku më lomë, shku më rome plejt. Qana, ale qute, ec, ale shkane, ec, ec. Se njesër kina me nejt qut të notën. Se me nejt qut të notën? Shma vitiri. Për një me a. Kërë kina me knos të ongër sene. Kani njësit kur që ju në kohë halio sene në knoshin. Kush me ku manon që televizor, hej! Moti sot. Sot dhe të mbaj mot. I vranet me të reshur abore ndërsa. Nesën në natën e vitit riko. Pas kohë erat, do të flynë në veri perëndim dhe. Nga pak edhe ka jugu temperatura. Minimale do të sillet prej 3 deri 15 mesatare. Çka mi ke hapë syto ma qorë? A s'ke pa femën kura? Ja femën kom popë, të qysh adën të edhe pete që kamero bërë eftëfte, edhe këkeve jesh desh, adën thash, adën lëcak. Punë për mu që shveshna, ndash me ngungo. Ja tash, t'i ben pjën ngën kësh, pas pjë këshyrum. Jeni bëdhe jësë një atë këngëtorët që kësh si ngën pas i këshyrin. Këqyrë me sy e së është për ty. Edhe unë vesh nga që shdu, a më rëvesh? Ja, pa, vesh nga që shdu shpë. Pak për në shqetsën emocionalisht të i lëshkë. Ujna më repithu t'i lëshkë? A i din më rëqon kam burë? Oh,
O, mena pa, au burën që ma paske. Ani kam burë, edhe unë e kam përshe, Audi, Ferrari. Qëko bët, që ki që pokonej? U mërzita se që së ndova prej burit. Au, si ti thash o të ti me. Ani, a të ta gjoj një avokat fort. Avokat fort? E ku ke more ma herët? E kom gjeti menagjert një bankës, po ishi lasë të daj. E, nashta mas një ove, a? Jo, për një ove në ta kryo ridencën, pasha familjen, e bën avokat së hëra. E, shë, dalë so me ta hek, më në zinë, a din, si zhëvote një mune të të. A një dhe bën, që erdh kjo. Gjek me kom fëllëshe? Që në lojnë e robë, që të të fëllë vetë me vetja daj. Vetë. Qysh me vetën të unë dhe po fleta? Po, po, të rabi, me vetën tem, edhe jena rritë bashkë, edhe i vetëmi njëri që i besë e robë, i vetëmi njëri me mangullë, s'këm që i bëja daj. Qek të mos bëna i gara, ka orë në i kusha? Je me rabi nuk orë kërë kush bë, pasha familjen, e ke po ka njëre qysh bëna unë dhe ti katar dhejeti. Mledhjet burdit. Je për abi, po kesh të menu, thash, që ka me bo qysh me pri qëtë vitin e ri. Dhe Gjek, bashkë për që ato adhon e erdha. Qka? Me diskutu, që ka po bojnë? Që ka me bojnë lështë, jetë që unë e jëmë në gjëndje ka të shmëri, e veç a kanë flajtë mija, në rrata i kanë... Gjek, që jam në mua bete, e normal. Pse? Ma se po të një naj kush mare, une për vitri e po ta fjallën, jo për... Qka? Qysh qka qa po bojmë për vitri, Gjek? Qka ki me bojë, rabi? Do të me prit vitin e ri. Vitri i thoi nësi deka. Deka sa su një... A, më një ikë, së një ikë. Edhe vitri. Shka ku qka isha të bjenë gjonë, rap. Tlap, ku pa shkën? Pa viti, e? Toj njëri dhe ta hongë, shka... Qaj të qitë për shfarë që e pëth, a shfarë që e pëth, a shfarë që e pëth, a shfarë nuk mundët me një erën misk, para me nëje. Pomadë është, krem, bilasi kreme që kushton 1.019 euro. Më stort mërzi. Edhe, a di qatë banë Gjek, është ti për e mirë, 10 vjetë ma të redë banë. Hajde ta qesë. Ikë mëre heqë mo. Hajde mëre pëse të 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 rrësh. Erpe hajrushit ruje se pe kope ljuftyre na pëbënaj sen. Pse pi hajrushit? Në se pënash duke të qika. Hajde qekë. Ikë mëre heqë mo. Hajde zama, a ja me se bosh ma i ri zama. Rosh. Aj Rosh. U shema e këte që në gëjnë dhomë. Mam! Shht! Mu së bërtit. Unë jam andi jëmë dhajët. Zanin pëta një, po që të kokë e rritë, kështu të kokë shëpo si më ngarë. E bu në një zbulim për natë një vitit rrimi, a bo surpriz brendve. Nëse dënë me u rritë para kuhe, me repije. A dënë? Bu në e madhe sa plika. Së pak ma e meqme. Kur zho, uj. Sen s'to koka, hajt lem rahat se për du më flejt. Mare, mu mboni me njëherë. Po shkoj për flejt se rrugë gjatë i në Amerikë. Nga, Rosh, mos i trego mamit se du mi abo surpriz. Rosh, shh, flejti. Gjek, Gjek dhe mos bëna i gare. Që, që të me kjerë. Gjek, mos bëna i gare. Jo, po për thëmë, na ashtu harsh këna me bli, e thash, një u dhe dy puna daj. Se? Qka bre, me martu argjendën, a? O, jo, argjendën, pa që pas martu në argjendën, pësë në kërinu në pa argjendën. Me martu argjendën më dukët, si kur të renëvën shpina, ke po e hinë të e së në adaptuhë është tani. Së në rri parë gjithë në në. Shka blikëna kur jo, Gjek, kur? Aj, kur? O, balin. I vogël mëre balia. E kukunona, mërë. Qysh mëre e kukunona jeme? Fshatari njerë? A përdo me feju e me martu si këty njerë? Mosë mba filma e romanat realizmit socialist këtu, Gjek. Esë këmë ditë. Pasha familjën e këmë ditë.
E cum dice tie socialiste. E cum dice te me mutia nol diam han să ți ol în focare ave. Ce știam hoi? E cum di boia cum di trebuie să tie me că parte în parte. O naliu pre naliu pe Jack. Naliu. Șurum sy? He. Çka balia? Hei, mos mi thui badia. Badia, shma bën të molë ato të... O, balia! Ta, ja, ja, ho, la, la, balia. Baliu. Zotri baliu. Oho, zotri handiu. Zotri gjekiu. Gjekiu. Gjek, a po folë? Se më plase? Po në gëmë. Ha? Po thamë. Handia me pajtesen. Helen, a i dit jenë këtu në shpi. Se kanë më do, kanë me do në shpi të vetë. E thash, sa jenë këtu, me bë balin sënet. I vogël, mëre. Hajtë se rritët. O, dhe po, kur të rritët? Vë, kur të rritët i dhamë? Hajtë, kur... O, në gëmë! Gëmë e se të ketë, të ketë, të parë në meshtë të qëtë pej pejtë. Që që të ashtë të një farë që mi thry i lezi. Në gëmë, për thëmë, Hamdia o të gjohë gjohë, me gjithat përdoj kënë e vetë. E harrojnë djodin, a merë veshti, e harrojnë djodin pa bosinet, e lojnë djodin dejnë shkollë të mesme. Sina, am din që e jam pabu. Që, a po e diskuton me mua dhe po m'pyt mu? Po. Unë jam e mendimit mos me bu, edhe pik. Që që, fan menimi kitën s'po të ves, unë e vesh t'kallë zova që a përdu me bu. A po? Po po dhe, në mja njës me vetë gjinën, as tokë sa ndaj sërbis në kësh bëbë. Kësh, pas pavarësin se kësh e posë beti. Kësh bë, po me mja njës me vetë gjinën që a përthu e këta tjoshtë e Hajloj shumë kom, në më thumë në ratë anemi, koton në shpikë... Ani, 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 bënë qka dush, bënë qka t'ki qefë, edhe mua më se diskuto me mu, po bënja që shpë thuti edhe asë më së më kalë dzobile, nuk i nevoje i lirë. Vetë që ta është, kime më kalë dzut qka po bojmë për vitri. A po shkojmë diku për vitri, a nuk po shkojmë për vitri. Që kaq? Vitin e ri, pe presëm këtë. Po a? Pa. Shumë mirë. Tani, ku përshkëm e ku përshkëm? U, këta, këta, masanej, masanej! Na pepresëm këtu, pa masanej, këm, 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 masanej. Pepresëm këtu vitin e ri, këm, hajde këtu. Tani, e thirëm këta të shpisi, tojmë, na thërën telefon sa i kusherini jam aj negji. Tu gjum e ka lash, bam, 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 një pljom qëri ka hiqit, tu i ka dolë këtu. Po, o, pa thëm kështu, e shpajsëm, na, qështu e shpifëm. Edhe tani masanej, këshëm kanë thirë mu, mja shti ato të qyngave, mja pastru këtë, edhe tani na, kështu e shkojmë taj, na fort shkojmë në retë këj, këshirëm ato këngëtore që për këtë. Për një ma, ani me të ka, ali mindiri, të ani zemrë, ame. Zemrë, po, me që ngom, shkoti, shkoti në dom, e unë përshkoj dhejmë dhe cedhe po. Hajde! Prejtëm, Jack! Shqyqyr që e dhe ojnë ananjer, kështu mërdi. Heshëm brej rrimë të skrina pak se më ngriva, bre. Shqyqyr, ka full flikur i fjeri. Tjekën brej rrimë, bre, se dënë me mhire e uma. Tjeka, shka s'ni njëri. Me full flikur i fjeri. Shka zë bënë makinë të të një. O, kukua, pas ke të shukë loqën, a? Të më tenë, më shashtrisë edhe ti. Gjëgimi njëherë. A dhe ti pëfolla? O, nale bre ploqën se u kolla. O, ku gjëti, shka hekin ata gjëgima tjerë halë, ku nuk hekin kur për shpërjetit. O, vëlla, e kom një të zakë në vështre e kollën gjënojtë. Jo, në abet mirë. O, oh, ka dalë për në njërë. Shka ki, shka dreqin ki, ma nësë më këzo njëri kërkun mund. Edhe t'jo amë këtë kjo karika motra jote. Ku mullune, ku me nejtë, ku me hangër, ku me pi. Që? U lë pak në kaos. Po, në kaos, aha. Unë si jam për me hangër, buk në mu. A pak për doket që të nditën të rifar bëth dhe për maja, bile natën lem një të marë frim shli. Ku, shka zë bënë vakës. Po flasin më bilet. Ja, së bëmë rënu, bilas mi besu kuj, vesh me fol vetë me veti. Vëlla mas miri, edhe ashtu e në rritë bashkë. Besa mire ki. Kërkos në një që që njohim në një në tjetërën. E... Mëre...
A pe tia? Ja, pasaru i loqe. Pas kart vakti. Ku ka mu shpjare me loqe? O joj në njerë. Qysh mëre jo? Pun pas nërë në gjenë. Ha, pa kësa kuk në rrit, kuk në trot, kuk në bua dalet. Po mu duka mu marë. Rabi, edhe ti paskar me mua. O joj në njerë, ka i rush, jam kënë ardhë me arktu ti. Skleroz nuk ka shako? Qëfar knaqësie me shumë fmi? Plaku knaqët me fmi? Se dhe plaku o si fmija? Rabë në dhonë me boni kong? Apo dë një me ta tregu në dëgjoje? Po? Mami shikova me ambëlsi, të lutëm më zbukuro për montani.
Nai sana, fraiera, nai sana. Valoim pe provoi poas, eu me thu nai san. Po, hai bre se jetë ashtë e gjatë edhe ashtu, na femra që jetu e malin gjatë se meshkut. Po thua, e pse? Për i nati. Nalë, bli, ha, ma fart mirë, pas ka vë, ha. Jargu be halë, jargu, se s'pë shobita. Oj, në. Qa kjoj hon? Po, mi kan hek maj nërësit. Një va? E po më cik lishtin. Vesh, për nina 5 kilo ma e lita. A vidjen edhe në atret ma më për të pjus? Ja, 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 qu, qu, e të shkojna në shpe, por zënë t'i lujnë me t'lim bëllitë, se po më cik lishtin. A të naj krejmë për djegje? A keni krejmë a këndër nërësit, la va? Po, i keme, që do që atje? E sa kështojnë? 100 euro kushton mas depilimet. 130 kushton për relax, edhe 200 euro kushton para se merë me fit. Oj, joj, joj, ti qikë së shpar shrejt kë ka hajtë se i kruj një natë dhe meni. Po, po, se anë nga pagu i ki dhurat për vitri halë. O, qika jeme, na... Prit, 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 se po më di, po djekësh. Ani, një falim njërë, falim njërë, vërë falim njërë. I, blikë, ate që shto vjen gjitha, po, valla, valla, që shtu më shkoj jeta, unë e veç shtrina si zoj edhe tjertë punojnë. Unë jam fërt, jam krenore që jetë e në kohën tëna, fërt jam krenore. Kësi, ej, adinat më abetin që e për më në taksi. Qa për thubre, a me vendus me ta. Po, valla, a ke dalti me të, qa i ke thonë? Më ka nolë një dit, edhe më tha, tha, apo doli me hunger dhe orkë, anë i thash, e të djollu në kam praer, tha pse edhe ajo unë të të ma qiti gosin, pranohë. E kom doli, e kom doli gjatë natat, në që e vonove që mërti ti gjeko. Farte bukuria. Të dua. Fërt bre këke lyje si me të pas më lerot e e ladoci. Pët, shkelqej buzët, pët shkelqej. E kështej, lyjen me fëndaj farë karmini speciale, apo? I njërë bereko. O, që më hola i njërë. Ija, dhe e kom nalt. E më zë shpejt. E kom pos një varë gruje, këtë zëjtini të hargjit, këtë ju që të kej njërë. Shëshë, i martun ma. Pa. O kone, jeshme, o këtë kalëze, fërte jeshme e ngrota, o kone, dekhte naj, e ngrehi një dirë që shkruj kështyje, që atë e murë të përzën, e lash, edhe më kam jetë banjës a thonë. O, o e pëse bile thotë, më respëllëshë, qëra gji? Nuk e mush, atë dhe në kërkosh pas, prania jëte. Oj, kukurushja jame, një me.
A ki e preferienca ti? A, kam, e kam, i kam një disa, një nga për ty në është, për shambull, me dhejës që vritit, e me i morë irë, se ma kona për të irë. E dyta, kër te pëndë dvojnici i krejt atin, e me te fryt dvojnici i mëse fup, fup, e me te shkinë, me te shpartuje, bop! Edhe një e kam, edhe një e pas, na? Kërt dënë kjerët më parkua, a qefi jem ju kalzu, më jë thënë, më mropa, më ndjof, më ndjof, më ndmojt, më ndmojt. Që është në fartë? Ti? Unë e kam tri principe që i du farë. Me dollë me ty, me hongërë, me pije dhe ma shnej. Më të vezni të hënë. Me punu, apo në najsen? Ta? Ja, në fakt, po pa pres. Po pres më më angazhua në ajë kosh edhe din, më angazhua dhe kosh si puna jute. Nese, kom pas punu, e roj, e me një farë hoteli. Po më qiti pe i puna i farë pisi. Ej, une, ty be më nuk po më e ja, a pas i hëngras, shka më. E, a po më qenë shpe? Po më dhe a, gjumë. A i pështjel me qëta? A i mori me veti për thua? A da i pështjel, ble? E pështë dhe lëmë përrek. A shinkon të mirë përrek? A po. Hi, qëre, unë e që i dhash me më gjuhë në shpe, më shpeteme, a i ka menu që i kam thonë në shpet vete, kish keq kuptu, edhe më që a i në shpet vete, po unë nuk i dhash kur që se mërë keq, për thua i së fukë. Valla ta pas ka ngullë hollë. Sa vja ti ke bu edhe ta të ka bu budoll. Pse budoll, bashkë ndershme. Ani sa vja ti ke bu, rëmulla goti ka të rrëjtë. Mure, shuri, më si të rego vjatë. Hajdi që zbon fanga mi të regu vjatë. Hajdi që mu kur të mpysin, sa vja ti kur nuk jo ka lëzëj drejtë. Her ju thëm, 18, her ju thëm, 38. Shme me ndershme i ka lëzë vjetë, po i më shivë shpalli. I qatë qeqer që të mu më zbon për të mërë. Dhe hasë jam të folë që se shumë interesant. E që a i ka dënë me bu se nuk po të kuptaj. Aj, po të më vejo. Po të më vejo. E po të më tja po që i këtë befasi për 9 vitit të ri. Më zga po të me full në i sen, ha? Gjumë, e që ashtë, veq e kam një dertë. Nuk po di me kënë me vendus se shumë ofirë të ahoj blikë shumë, shumë. Që li të ka pare, vëlla hollë, me ngu mu? Pas një. Asë një një likrit, bro. Ja, ja. Noqë, holla, zemë ta falim dirit që marë gjithë dushka jam, që mere qëto, që ta vleva, mere, i këzëfsh. O, mama i mu? Kime po që shko mu tokë për vitri! Ku po shkoj me flaj? Kje budollë. Uj, kujtis? A kem di kanë në një mësafer në në shpëja? A gjithë në këtë duja kretë mësafer jim. Jo, me në dhe... Kush në ka ordhë këto një qikë që se një ufta une?
Pa ku me një të argjen ditë sëndet, krej ka në rëshurinia. Shekullin 21 argjen. Qika 14 vjeqore dashru në djolin 17 vjeqore. Ky djoli dashru me një vojz 24 vjeqore. Aja lidhje me një 49 vjeqore. A ky 49 vjeqore i dashru me një femën 18 vjeqore. Rish argjen krejt. Oh, i bëm vaki gjaj 18 veqorja, ka dojnë për vecis, shkete nërë, hej, hej, mërë mësë është në i femën e gjiko. Shë, argjeta e dishet një tizë e amja, kërë pat martu i ka posë 18 vjetë. Qëta është argjen diko 36 vjetë, e ko qikën mere me men 18 veqore. Edhe, pra më në ajë burri holës të jam uron halë, se së pëdim për cilën për i të në pjo vjen shpe një djonë 24 veqore. Paloj, për ma gori ma dhja, li krejt. Qa li krejt, bre? Pa i tjesë, mës ga për me lo? 50 lëkuma me mi bovi që mu, a velim me mi qkri në vaj edhe me mi ly majrë krem. Që shkri është të mas meje, shpirti jem. Besniku jem. Që ke besnika? Hesh, paloj. Burat janë njësaj. Po, ala gjenë, qysh ka pason aja kinesja që i pat hu burin pazor, kret burat janë njësaj. A ka mundësi me full me matë vëgël? Që, po matë vëgël se këto më nëzdiku me gjenë, a gjami i krej? O, jom të full me full me zë matë vëgël se jom të fjetë. O, na me zë matë vëgël po fullim, po të shka flej me gjë matë malë. Ha, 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 edhe pse pajtis nuk e mund ravesh, por shumë kështu më pëlqeja. Qashtë të kesh me të? Qashtë të kesh me të? Me ty po kesh, jo me mu. Me ty po kesh, jo me mu. Jo moj me mu, që kjo paskarshit? Paskarshit që kjo? Kush moj karshit, së pët vjen more. Së pët vjen more. Mu me mardë mora? O ne jetë jetën. O ne jetë jetën. Te jetën jetën, a? Aha, am vise. Am vise. Kush më jam vise? O ne am vise. Jo, që ka mirë ka, kush punëm për mu? Ka, kush punëm për mu? Kush më i punëm për ty? Për ty, a? Ti që veç gatu në gjatë në kuzhin, kuzhinjer janë i herë. Kuzhinjer janë i herë. Pas kërshit, krejt kush mu i kuzhinjera, on e zdi me gatu, on e vesh një telefon edhe më vjen bifteku të shpia, e prapa mbetur. E prapa mbetur. Kush mu e prapa mbetur? A borë zë të bërë, a gëllë. A pëjtë e zbalë, më më zbalë. Blikë, shëta. Ja, Svenina, mu pëm thët e prapa mbetur, që pak me doshtën e danë qëta të culak. Jo. Ti vend pashmet modernizmin cëla ka hone, a i ljatë të ngrasht balet Brahem ka ka 20 vjetë për pora. Bra pajtisa. Blik, ka doli se, du është më mundu me qitë vetër në pozit të tjetërit. Për shambull që dhejnë, mi vesh këpucët e soj. Adin, i vesh ti këpucët e soj, edhe jes një 10 kilometra, edhe kërë të thesh mërë, pa ti e shë që vesh ke 10 kilometra për pora, e qka i shë që ja ke morë këpucët e soj. Hamdi! Hamdi, argjend! Kotoni! Qo, bu ma? Feroj, sielsi! Uj, sielsi! Shpejt! Që ku ke i mamëshën? Vecë ja? Luja, mam, luja! Qa ke hongër për e? Po mdo këtë e ka kop mamin horniteti. Gjati e man! O pre, nuk e ti ti qysh si... një kabull? E ti qysh aj si unë dze? E do i keme eksplodu, bre? Lene, vese për pegëll e kop. Aaaa, ta lënë kujti e so inteligente i e qashtë mëtër. Me pegëll, për pegëll e kam. Hajtë mëtër e kur as ma fëstonin. As një rudh nuk du me po. Ca kum pa kum fëstonin du me pas. Minim e avenin i da dushën e burën gjoll e kem jetë urnat dhe avenin. Pajtës, momi me ngu apënin. Qërë njëherë, me shku me e kërës fëstonin, me e bot të lemëshën. Si ai politikonë që e goftë ju në të lemajshme. Ec! Bo, ti një, që shtu shtetë? A te shëhoj mëtër ngë ti njerën. Bu, bo ti njerën, a? A ki mori ti identitation? A di që sot është koha e ati? A di që sot është koha e ati, bre? O, është koha e...
Ati... Justin Bieber! Jo, pre josht, po ati... Po, ati fetës. Oh, lumja nona për me të tuja. Jo. Qu, hajde, hajde, hajde. Bravo, mama Lull, bravo! Kesi Tarzoni ke bua. A e dini që Tarzoni është i vetmi njëri që e ka pranu që është majmona. Hej, hej. Qiko ki kujdes. Qka është kjo pa edukat? Thuti, thuti në rrugë jeni ri. Nuk po keni kujdes që shpo falni. Qësh mund është me thona ashtu për babën tënë? O, baba Lush! Baba Lush! Baba Lush! E për vitrit ishë. Po thujnë, a kina me shku për vitrit i konë? Kush për thë? Qa për thë? Jo, jo, zdi me të ta. U mle? U mle? U mle? Pa s'ka ki bëgatit ta! Që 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 që? Bja që po me herë! Bja që me di herë! Bja që po me herë! Bja që po me herë! Bja që po me Dhe këta? Më bëjmë një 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 A, po, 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 valla. Po, te? Se për mdukët, pësho bobën tem të më thonë, a ma net ma kalon, më pa thyrë, ja, lë, e për të një për kujtë, e për të një për kujtë, Dhe ke me thonë që kur të martëhësh, gëjën më shenë e kuletën qilë. Na, qëfar papet sofistikume pas ke pasë mëre? Pa, shukoni së strablikume. Që është të vinoli për na fokë? Poj, që të krejtë, hajtë. Gjua, qka ja me zemre, me Të në shpirë të o zemre! O, Pavelush, a putër me një të qka? Ha? Pse bre hamde, qa ke bo bre tash hamde? Qa ke bo bre, ish sholla jo kirin? Ish sholla jo kirin, a sen, se ke rrita, a sen, se pakra familjen? Kët, kët a shkje, bre! Pa, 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 ku që forin e ja, kët prind blik jam paranoja. Qdo më stilë dhe momi, këtë njëtën e bërtit, më duke dhe jasë me këtë qyja si reklamua. Prisni, nuk është kje e tëra, ka ende, i, vesh pak, hopa bosh. Qka vesh pak, do me thonë ka ende, do me thonë kirin një, po... A, bre, Më të rrëna i sena, ke bli me sërë për vit, e ke bërë me sërë një kërë të lu, pasha familjen, e sholla së është e mërtit, se ta malë më të rrën me rrët porën fëzirë të slajpiti. Mërë e mërë, e sholla së është e mërtit, ha? O, babosh, jo bre, ku babë të aprish tripin, i, e ajtë me sejta, babosh. O, rrë, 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 o, babosh, ngëm, babë, na dë, na dë e këna bu një kongë. Jo të tha? Po. A për të mëngu, babash? Hajde, hajde. Kur folë ti për mu, unë ta futit e ti. Se ti për mu kallësh edhe pa unë dhe. Jena bine që kena pushtu tregun. Jena unik ta kompleksoj na leku. Unë është me bo, po ti kërku shisje. E bojna për qeti, ju si titulli. Unë me sil, botën sil, jetën sil, i ty e qaj vetën nalë. Nalë! Me dashtën ta nali, me knu ty nuk jo. Bol na shërdozë, me knu më mos knu. Unë i kam doshtat me femën ty të rehin. Ka lidhin për kam që për brani ku të ngrej. Flak i Prishtinën, Dubaj në Takali. Jena ma të forti, ty nuk një mona smali. Unë me sil, botën sil, jetën sil, i ty e qaj vetën nalë. Nalë! Unë me sil, botën sil, jetën sil, i ty e qaj vetën nalë. Nalë! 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 Hek të tekste kështë! Qka është kja muzik regeneruse? Qa bëk nëri kështë? Qka e këtë harë muzik trepet, tipëpet, tamomet, tyres, tatina? Po, bab, që të është kri që të pëgnojnë? Po, dhe babush, këtë pëgnojnë kështë najna matë furt, kështë najna boba... Po, shë mami, këto pëdhisin droga për ata merën! Ti po një një shka merën, shku një boba, të njësin boba! Po, dhe që, a pa ma je Ferrarin për Edhe një ditë shkolla me morë hajrushin qërë dhe këtë fëmija me gjithat mësusën kënë ishin se ftiren ma ketë borë si ko, si ko, si ko me nuqë e mirë. Zdu mjë një si kom të kërë amërësh! Shtash e thirën e dësë të damat binin
Aja, bëni muzikë që është, ta mërëve. Këtë kongë, shine! Kur? Pa u gdhendoj lëq. Bre, nuk thuet a u gdhende, pa u gdhive. Pse? Se që kja e zonë kapsa? Gjeka, ka mundësi vestuj mirë mëngjes edhe mëse zgat? Mirë mëngjes edhe mëse zgat. Po, rabia, pa shafa më somet me donë pazora. Ka ta strë, a ty që kështë zartu senet? Hëtë për sena, dhe se këto i honë, po vëja mëre? Para mëre një topën vë. Tash një vjetë u konë 3 euro 12 centa, a desa këshin bëbre? Po kështë të 3 euro 12 u konë vjetë, tash e këshin bëbë 3 euro 23 cent! Ja, spindiri, jënë tranu dhe këtë pullat i ka unë gërë dreqi. Ja, shumë jam lënë të shopin nga e i fështiro bodha, ato pare mi në gjë, Gjek, që po bëjmë, zamër? Që po bëjmë? Po dhe? Allah me rabi. Poj... Qërë që më bëjmë e rajit ka unë gërë drejtë që jetë ranu dhe t'i krajtë të deshmi. Pa shafa minën, po për 8.000 janë këtë e që më bëjmë. A jemë, normal, jam ka të vesë që apo bëjmë për vitri zemre jam e që kuj shkën menja. A i mërë e sërë, nësë po më shek, po të lëth, qek edhe, a di që andër pash. Andër pash të urtu dikon. Edhe interesant, grasha, bicikl, sunalqa. Qëveja ondrat me bicikl, edhe në Allah këm posër një ondrë abi. Për veç unë e të bë dashni të natë. Një me atë qek me mua, ljoqka jelë. Jëtë në qatë kuj grashe bicikles, lesh. A po qeka? Pa e pa i gore. Me kën? Me kën? Pa i gore për bëj, dhe ljus. Se pritë si a i gore, gjekë në mashtë të si kjetë. Mas ma fështjelë ti me ondra, mu me zgondra me kësi. Eja, mu ke bësi kër e një ku posë një punëtër për ne i këna telë, kër përshë ondra, notën, pa i ke ondra që për në njësën, të ke du me ma pagu, të ke në rrimjën e notës. Papa Gjek, për harësi e njari? Lëhën paq! A kështë da i sen të vëllëzër? Ju, plëhën! Pa dhe, kur t'i është famën që shtë, krej tjera që i shqit t'i be kështë si shë, vëq pak dhe me posë, më njarë shve, mirë që e pas ke po. Te thuj, lë me shqit që se ka po, këtë gjoli kësoj mësejtërës, kësoj këjshikës, këtë kë këngëtore që për e të notën qëtë, se prej atjet e kësh boj shorë dhe kësh i me hunë e kësh pëshi. Ja me vo, po pa thëm t'ybe, juve meshkujve, nërma një setër t'ybe si në gjendje me, po, a prej shpiz, atje jashtë, një pik mba një këtë kjerë të sheni. Pre që shkinalet goja, oj pujtis, ku jemi që sojëm të t'lip me ma kry një pun? Aja, non, tash është ti me gjithë pëndur t'ybe kësh së pënën. Ja, me pënu, jeveç do t'me pënu. Do t'me punu se ta që shkam thonë, pëntërit qaj që pënën mësë mërzitët që kam i mjetë gosë da hëndë. Që është, a besëm baba gje, sërë dhe... Oj, pëjtis, nalu, laka, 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 kafën bina. A për dënë të me la qëfori i vetë? Mi e bregjek me dhe me qëfori i vetë e ithë. Po që është të thë gjekë, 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 a pe dan tamël, a pe dan qish je vet, me demek super e omel. Që është të thë, falimderit pajtis. Vëva gjekë te, zëtën është ishën, a? Sugërishë ishën. Një obre pjotë për shatorve, sugërishë ishën, zëtën ishë ishën, jeni bë open minded. Po pro. Ato ljoqën. Po papës, babë! Babosh, a këna me thirë dhe kanë për vitëria? A bab? Umërë? Kanë? Gjarrohen! Babosh, a një këtër e më boha petë së në ta? Më boha bërë! Më mosë në rinë qofë si jam i ri! Më boha bërë! O, që ka
mami me të hikë qofë e baldin. Shebre, shebre, kem fshatarjes, ka si të bëmfin me njeri bëtë mija bajat. Shka bajat e ajo është halo i ri? Shka dy avë që dojnë? Halo të tozë i në zetësht? Jo, am të përpëthëm baldin me e bosin ne, me he gojle. Ta man edhe vitiri, edhe syneti, një rrugët të punë. Qepre, une me nëjësha që e kundrështoni ide në gjekut, a një fshatort me një hem një gëjesh, një rrugët të punë veca me e këqafe. Tur! Allah! Shë? Për, a jetë nga përsi e live, a? Shë? E, për dit ashti! Tu me orë! Ku? E, qaqë. Shke bre Gjek me kom po fërë? Ue, fëllja me këtë doktërën. Kjo që i kovi ishë ato diagnozat. A diagnozën hajtë se kërgjeski edhe këto tjetërën ku je kun që s'ke olë ma herët? E thira për balin. Kërgjohë. Di? Kush ma ka thyllë laptopin të ja? Kur me sëmë fërë, ma dësh e ki? O të përshë. O bërë. Nanien, ja kam dit plikës laptopin, u hypë, i to kam nushë shpeshore, u hypë mu motë. Që rapi, ja përshë, që ta shpedi që në nanien për përshë i ka rafsh 2535 ere. Leve, Allah i le Gjek i gjuna në snjerë, po ashtë zotin kalzëm zemët. Qka po do me të ble për vitria, do me ta pagu një pushen, ha i bërë. Kime, babën Gjek, lesëm jë ti për vete, shkë bleja vetës nga i bëllete, shkë nga i kënë, le babën Gjek të vetë pa ty kënoqët. Sna e qitë e gozë nga shkrive i pëjtis, po prej nga po të bërojnë këtë ide gjenjehule, po, sërjezisht nuk për kuptaj, pasha zëtin, më dreme. Pasha zëtin gjëna që s'ki kri shkëll, se t'kesh e kri shkëll, te tash ishe kënë këshëltore në ministri, tash ishe kënë të namojt fjallim, anë mendej. Se që këmë jënë që zbohë me ej, aj sa njërë shtën kësëm u bo funksionor, për të ke fundit shkëll ashtë veç në dërtes. Li, që për që mërë SMS-ës në këshkujt këtë gjënë to? Se si jem të folë në dy heqë. Shka dhe jte më shru hajtë? Kur gjë, deshta me t'pyt, nëse ja bëndi kujtë kështë blokë në Facebook edhe ma ndi e shanë në rrugë, a mundët me t'paj? Gjek kofet? Jo, falimin. Gjek, apo mi blenë ato, pa ja veç pak që kërë? Halë, doktor? Po, do shta me t'vet, a është ma i fërt bënsedini asë kësënoksi? Se që ki Gjek? Jeja për veti, jeja për grue, komodër. Që komune? Diagnoza? 3500 euro këpuca ti pëtën me pleja. Dhe gore thute që ti mki, gruje e krye ministre ti ki. Ja, dhe në sa këpuca ti ko. Dhe po? Sa këpuca ti kom, krejt folin sa këpuca ti kom, a kërkush nuk fol për këpuca që nuk i kom. Ti e bobe ke lazru që të grumë tonë me të jangu qoklat. U përshë familjen këta shërlit për rëpshinal të bobe. Asha, lafëm pa që shtu kom kjo pejtë minis që shtu kom, për që ta shtu rritë të bëme e modhe kishtë. Ta shma nin që aveshi, se kur jom kone vogl nuk ma ka ni që aveshi e që amati se mka avesh mami. Dhe që? La dëfët të tjeta që i këmë bo asë më metën, se ja kësh një fërë që pëtë vesh. Kallë zënë Gjeku, që shë jam vesh. Pekt. Heq. Pekt. Heq. Pse me arë, se une kur gjo. Une, së jam... Pekt. Jo, pre Gjek. Dë këtë. Shka? E, së të të krybë e ki. Përni me Gjek, ato zemë. Përni me Gjek, ato zemë. Përni me Gjek, ato zemë. Po të qka, qëfar blire ka në të këpucë sa 3500 pa ishti në kom ti? Që të fëll, po ta mes krokodilin për qëmë tonëve. Leoporda ti përshka të i vesh mishti ti dërzat me lkur ty nëve. Po me kërë ta mes Leoporda të beti mes jaguarin ta mes vesh me bokirën jaguar me hyptin të vre. Edhe me donë fotografi që i t'ik t'ine. Që të fëllë e rabit, dhe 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 Eh, më i pëjtis, ënë e burë kisha pas. Kështë tjetër ja? Jela burë kisha pas pas edhe ënë, pa i shketis rritë jetim panon. Oj, qysh? Qysh? Me ka të qyshë një skaj, të dhe i makni në përve kërve e mërë dhe shkja. Këto kafe e diqka? Ju. Qëtë të fja?
Qështu di, qësh ka shtunaj qatë kofën, që atunaj ma ndi e ardhë qaj kloshori, adi që t'kallzova, tha, apo martohesh me mu, o di ngombre, ngombre qëtu, edhe tha, apo martohesh me mu, avdin qësh kanë qef krik mu martu me mu, edhe i thash, ma për para, one, gjuna prishtuit, dhetit katë, se që martona me ty, tha, t'pestin jem, ngombre adi qaj tash, o di, thash, okej, okay, dyher gjuna prishtuit, edhe qështu di, valojnë. E ca blik se marova. O dire, bre, diri sa t'ma lirojnë vecin, please. Apo tërë me t'kallëzu qësh mi kallë femnat në insta. Hajde. Gëm, kur ishe dy femna në insta, kështu që ka ndojnë foto, i shkru në komend, i thu. Ej, shumë bukur po do këtë një na. Mandej ato dyja kapën me zvedi, o di, një mu ka thonë. Ja, lik, e di, se këtë ishë në Instagram, edhe ishe fotot profilit, dy femna që ka ndojnë bashkë, dije që Instagram është aso që është ma keqe. Po jo, top, ati që babi ka thonë që s'ka femën të keqe. Femna, ndër 30 vjetë është e re, ka thonë babi, e mi 30 atë është e bukë. Oj, blik, si përës më jenë mëna? Zdi. Kush është bërë këto? Oj, në njërë, halat gjirë. Kërgush më e s'ka ka? Për një ma, ku ku po në qura isha konë të eshty, o di, për budalice. E, blik, jenë ma shpejt. Thanks, di. Thanks, blik. But no thanks, se na du nuk jem të full dë shëki. One, erra! Dëmkar, se jarë. Hamdi, kujtë e vërë hamdi. Më kam trajtë kësu si të misë tali dhe grështë ka zëjë. Po, a, këmë po shënë, ha? Shënë, më mbra pe, o baba pe ta. Po! Po shëpi. A, zhaj arab, shi e zhaj arab. Në që atje. Oh, hajtë të kësër. Komplimente, shë bukur po duke. Shë një ma, falim diri, doktor. Feta. Te, po, feta. Jo, feta shi djothi. Shtirë shpa. O, Jack Mafia, me dy altia, një me uj, një me shtruj. Sa ke marrë që është dhëtë? Sa ke? Kuj e, doktor? Që shje? Shje? A e mirë? A e mirë, va moqe. A mujte. Ko që ko më boqenë? Te, a hamdia. Doktor që i ka fletë, mëre? Po, thëmë. E vizhëm e ku marrë, atin, e tash edhe dy javë, one atin shkojnë në Berlin. E majën i merë, më shtunë e tani që kur doktorat e qojnë shtetin, atër pacientat u dheshin, që kur kë këtu. Pse brezhek, më mësën, qëre, one di që atin njëta është dinamike, është impulsive, atin njëri arron edhe shënët mu bo, për tash, qka me bo, ju dyjak, apë në qënë i venin, atin tja, ju të, o, doktor, je mërë normal? Që mërë? Që ka e të folë mërë? Shënjat mërë, ku që ka më bu? Qysh mërë, ku që ka më bu? Të po mërë që për vetit këmë thira? Ha, do me thonë për handin? Paj, qysh? Për mua veta? Qysh të i veket fetë dhe kër pas hi rraunë? Qu handjane, qu? Je, paj, tish, nish më shes gjë, nish më shes gjë, gjek, hajt, hajt nuk në shko bima, bima që tu, me të shtri e që është që shtoj trullar, të nuk një kur gjë, edhe në masnina, kra, me shakic. Shakic? A i gore, more, popoj, a i gore, popoj. Pa shafa mire, për mdo, këpër du me rej për dalën. Pa shafa mire, kë, hej, nuk të kom thirë më rasë për veti, asë për hamdin. Edhe pëse rabi, është mirë. Me bo hamdini edhe njëhere. A dhe nga thërë që kina bo, që i ndrum telefonat, që nga hopën fotografi të sunetis të hamdis krejt, e me bo edhe njëherë punë e fotografike. Pasha zotin gje, kur jem ka e një që doktorin për thëmë qëfar gjoje. A kur për të një ty të fol, edhe ma gjoti. Një mëre normal për qëfar hamdije, balin, doktor. A, do me thoni e kini thirë doktor balin, a të rënë shkëm shkëm e bo në këto. Shkëm e bre, nalë bre rabi, të deshe e të regji për bëthet tjatë me hithi, tja këthej studimet. A merë vesh mërë ti, s'kom thirë asë për hamdin, asë për veti, pa për balin, të bere në hamdis. Hamdis, qëm, qëm. Doktor, hajda, po fja nëllë? Nëllë? Po. Zherabu mu në qërë të eki këtë bishën burra dhim, po me shtipojnë si stonë atë, hajde shkojmë. Mërja je normal, doktor, e pata për me shku nalë, se balia o nalë. Edhe mund është me shku me posty në atë nalë balin. Mirë, atëherë jo më shtilovesh në rrën e këto, e one po shkoj nalë, po krypun. A, doktor, ki kujdes, vlovja. Më shtanin andi, që ko me bu ljule. Hajt.
Gjeku, po shkon libre lehi qutina, haj qa po merësh me toa? Po s'jum të morë me të, po vedal pëllizin i cigare, se të qeshte. A i edhe ti, cigare, cigare, pëllizin i cigare, po lebe gjeka të cigare? A e din që një cigare ta shkurton jetën 5 minuta? Po shë familjen na, po veç të dhejnë edhe kush kesh i zgotat jetë 10 minuta? Edhe? Edhe? Dale pi cigaren të kesh edhe. Bëllit e e mirë. Qua balashe që shkoni matët e doktorët e djolli? Pa që pa shkaj pa tjes? Hajt doktor ish ljo, unë ban musur e ta per. I, shko ti pa tjes, shko ti. Së mu i be andu që sun takon se njën theme, shko ti. Baba Gjeka, po shkën ti? Qua, po, qushka? Oj, pajtes që co, posh, zotin më su panikaf kështu, ajt se i din feta pun të veta, edhe për qatë pun pavur. Qërë njërë, që co? Tranoj. Gjek, kon po pëthir me kon po fol? Ka dal, bre, jem të e thiru dheca tën, kretu dheca të shtetit kësëvës du mi thira, kema heng familjora je, pës... është ju hinë lidhje. Po normal që s'ju hinë lidhje, sa ata në orar të punës janë tu i sëdis molet edhe mas ne qesin në FB. Që shë jemi të lëknaq. A, besa ta shumë vitri, garanti ki tu i s'ki unë Zvicër. Ku edhe, di ku? Ndeti në Dubai, për të kanë marat Dubai, bre. Oj, Gjek, pam ti, mizde, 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 Hajde, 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 hajde! Mam? Gjek? Mam? Mam? Luja, rabi, luja! Do me thona pas ke pru kapilin shpimena, jo nese pas ta dita, rabi! Mërë, Gjek, unë s'penja. Bab? Bab? Luja, Gjek, luja, ma pas ke pru kapilicën në shpia, unë nuk pedia, Gjek? A me lënë s'pën gjë! O, luja, fora, flesh, luja! Hej, kushin e bëjë dy, a? Kushin e? O, bab, o, mam, unë jëmë Andi! Unë jëmë Hajrushi! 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 Ti që është viti 2035, që? O, no. O, si më një. O, bab, o, mam, në kam një bre, e këmë bëjë një zbulim që të rishë shumë shpejt. Po nuk zgjatë shumë, vesh 24 orë. E këmë pi për veti, ja këmë dhonë Hajrushit, ja këmë dhonë edhe... Mam, bab! Shumë mërë kënë asë kemi djallë tjetër! Djallë tjetër, kështë këtë ashtë? Djallë tjetër? Që e patjes, mire ke posë, që të ti nuk je i tyme, se ta s'kanë djallë tjetër, mire ke posë, patjes. Shumë mirë, a! Ma një bab... Shrekër! Se nuk jem të thonë për ty! Pa për Andin, edhe ty t'kam djallë, për, për qita që më tha babin, bab, mam! Nuk i thash mëri juve, po Handis edhe pajtjesës, mam, bab! Valia! Valia, bab! Për pas ka pi edhe kështë atuj në peku, Valia! O bab, o mam, hajtë bret në është një bashkë tët, se nesër prapë jam u këthuj qëshin a konë. Qësh? Nuk e lam? A, e të mëmër, Valin? Qëri më në qëshë, Doli, je! Doli, je! Hajrosh, shpirti, mua, mit, mua, zemra, mua, mamit, mua, cikë, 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 mua. Gjëtë të të këshirë pe i poshtit, qëta shpesho që farzoje pas në momen. Shpirti, ja, me lujti, ja, njënë, se mullë. Lulli, ja, qërë hajrosh, njënë. Qek shma në gjithë? Doktore, kosh doktore? Doktore! Doktore! Në re doktore t'ja baku e le t'ja thea! Doktore! Doktore! Kadaj! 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 Qeve shkova, këshua më shumet edhe na i kosh më shmukam shef me bosinat. E, qëfar koridori? Qa dhomat ishit? Qëfar pa ishe kishit jo? Ej, ej! Ej, ojde mërë fakar pësner, edhe viti ri, edhe si në di, atë pësner! Mire kohë ma tja, qa përëni si me konë honë! Live një pak! Pasha familjen, gëzuan! Gëzuan! Qeva? Ka për të këtë që unë jem programer mi ndru programet, a? O jo, prepa po për atmosferë. O, për mire, kishtë ashtë të thire një shinë këngëtarë. Pre të gjoni, he. Në. Ti mami gjemra, mami. Dolti, mami, drushi, mami, ondi, mami, djali, janë. Djali, mami.
Cica, mami, cica, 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 mami. Cica, mami, cica, mami. Bravo, bravo, i ke gohullës gjendë. Edhe që... Qysh? Jesh, ola, e mëtë, pa tjesë më një eshtu. Unë e qëtë si. U bëhë qëtë si.
Sa marrë gjë kësha bu në kështu? Qka bre? Qka? Blik? Qka? Gjeku najsana? Gjek? Ti najsana? Jo, robi, jo, jo, se... Bo, unë që po feje, unë asada, dit... Oh, falem derit, ha, vloq, ma ke këtë bukët, sërpriz, kështu, se unë edhe isha juve, jo, mu vlot, ka... Po, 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 qa, ka fëll që kje? Jo, që, në që Faleminderit se i bereqet që më pas ka më kun kjo seneri. Veç këtë i kalzoj edhe gruje që i bona dy, se zohë ndështë të lajo. Ali peqë, e dy gro, e dy gro. Ja, ka qenë nuja me dy gro. Gjenda mërë toke. Asë të dit aje gruja vete që ka me morë ma burë se burën që e koshve. Ali anive që shkojnë kjo E, ma tjene. Dhe, dhe. Halë, kuj e. Qa, gjak. Qa, mështë ke kallu që e pi, dhe dje ku mblo. Shef, si je. Pëntëri jem. Pëse se kallë zume që me i shpëntërin tem, në hotel ka punu kamaljer për të këtë paskatonin për zhër. Që kjo është në obaj, që të thejsha, Pa të pënu që të une që ka pënu që pa i ke ondra kishe për pënaj notën e vikën sa ba ma ljup këndrimin e notën sa pënu. Ardi, pa është gjëre gjekë të di që jem të ka jetë. Motrën shkordo, apo ma jep? Ha? Që shmëre motrën apo ma jep, po gjeku që sa jadha që ati që ke para te. Ja, yeah, ja. Yeah. Kun jam mërë? Qaj që ke që du që ta shë shurdoj. Ko, për pasha pa bene më të... Ja the që tash vjena e hini Koj kuku Smen që mjaf dërën tonë Që pëse dëm këto mët Këm shku keq ati këj shiz tjetër Ja ku mjaf jak buna për hajt E kuku nona jem që e pas ta bo bërnë Pe qkaj të pëli me të ti thëm Dët me qura bi Qura bi O qme e se kena pun O e rabi Hajde ma shpej se dët me shku mi ka për ty shok Po për shkaj dhone dhe pak Hajde Po është qyrtoj Po shkaj pak Po hajde A me zhanë, ta më një avit e pumë të stome, a fërën atë stome të ngërritëm të përsh për vëllimit, a vetë në për... Qërë di një është të? Jeta është i kamarieri pjatë, a besën. Të sen nuk lypaj krejt i bjën të nejta bjën në fënd fakturën 3 herë dëplë. Hajde mërë të qëve të knoqë, se për ti rritë fëst, hajde për jetë! A ja, unë të jetë, da. Dësa hap Posh familën Allah Oj rabi Dhe pre li është ma dhe se që të jem Pa për para dhe të salënit të ndëllimit të të pritë ataj Pa dhe mase të me rotirët dhe me nalun pa vitri Pa si e në usë më rëti më dëkse në usë pa dhe se vitërijet Qysh, ma di kjera dhe flekt? Qysh, pa të edhe tre sahat për me që daj? Hajt, ja mërë, hajt e lësht i rek. Vish ma cing rën kur të kryn. Ja, unë po dalë për shetit në tani vit, marë, hajt, hajt. Ej, po shfa me. Allo, ku je? Në shpe? Bë në goti për 10 dakika vit marrën atë, a mërë vesh. Për 10 dakika për në goti, dyrë pështë të banes aty.
Po, irdha, irdha, hajde, hajde. Qo për të djallë për zito ujtë. Qëra për këta? O, e lëmja kja. Njëla, e lëmja në narokë që dulë me babën Gjeka, në? Na të jarujtë shpinë. Se ku janë mami me babi, as kënë qëto, a? E me kënë kështë të këcion, e? Pse për blige që kështë me dalita, pse? Pse me nuk në gojnë një tru? Qo po kështë bëllat gjenë që ka kështë? E? E ku janë mëre mami me babin? Kur të lanë me hektishat prej vigit, i niva të thonë i lojmi këta këtë në shpe, e vesh na vetë shkujna të këngëtor në RTK. Mëre, a shkujna dhe na? Me na po na mjusin. Po, një me mu mami më kalzoj, po thajteni vesh më stjushe babi, e kom një ide. A të maskohëm, të maskohëm kështë më smena njoftë edhe shkojmë atë këcejmë knashëm. Një dhe më së palidje, porësë të ujshë. Ha? Mi e më në koblika, shumë ide e fërë. Qa për thëmi? Ha, anë e pro për thjerë një qiktiz është që të të këm vikte, e le djallet në iru më fëmin, ha? Qepin do të boj. Zbraz një gotat t'ingani, bosh një prap me pije, bosh një prap me pi, je jamo. Se e kom atet prej babës, me pi me shoshnije, me pi me shoshnije, je jamo. Se jam qënë tiron e maj, edhe për dashnije, me ta ban prishti, ne jamo. Qepin do të boj, fukara edhe i pasun, qepin do të boj. Hajde, Toni! Hej, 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 hej!
zoti bukurie, qitë zete ti mi ke. Hajde Gjakovare, s'me tele nga menja fare. Hajde Kosovare, s'me tele nga menja fare. Alla Gjin, upe e tre ndisha, e ki moj ne, e ki kohë, bravo t'kuft! Se, ty me veskoja bandji, se ta kësha kohën atë neje, a ty me jone ta këtë e shëtën pa një kohën! Sa ja ke prikohën shote sa? Jënë për është, po si dhujnë, si dhonje, po, ty këmën jënë! Fare. Hajde Prishtinase, s'me dele nga menja fare dhe Rapaja prifikun, Rapaja prifikun, i lasi të plastikun, i lasi të plastikun, jani rank, jani nani nopa, se faja rank i gropa, jani na, jani nopa, se faja rank i gropa. Hajde! Që? Akshomi, i nuk e zu akshomi, jani na jahni nopa, se faja rak i gropa, jani na, jani na ni nopa, se faja rak i gropa. La dairen, ehlos na la dairen, Janina, Janina ni nopa, se faja rak i gropa, Janina, Jani nopa, se faja rak i gropa. Kush kërsen na paronin? Oh, Boba! Kumbra, Bobi? Qa tjetë dhe qa gjyre qa tjetë qështë? Me kamerë është? Ku? Ha? Ku ka ka grimu mami më rashto? A ne mami, me sekretareshën? Po... Shë që farë themë, ne vetë këka! A ne komën, me komën!
Ko kom t'i pas ka dejt të këpësha? E të kështë pas një ditë që të nën, ti handesh e kënë basketbalist, a ti blikish e kënë... Shitë në butek! Po dhe? Po vjen Bobit, po vjen Bobit më shëf në një personajë, një personajë! Po... Që, vish po shkete në vetësi o Bobës që po bje. Dhe? Dhe? Arzin? Që e ka për në mërë këtë? Mr. Papa, Gjeko, Gjeko! Majnemo Pablo Escobar la Gaviria, in ambasador la Coimbia. Dici se... Merlin nga Monroja! Mamma! Mamma, Camilla nga Argentina! Argentina... Majnë papa? Që e ka për në mërë... Më së me juve ropa! Nësorë me juve ropa! Hini! Ku, ku mërë hini? Alo, mam, që po bënë? Që se babi o ka dërë me full me ty di shka, po? Që pa? Alo, rabi! Ha, që po konë? Ja, bre, ja, unë... A, jetë kojë që ta kanë bëgrimin kështë? Ta shpes fillim në jetë e bë? Shberabi e ka bën e gore me mu? Qysh po ma hukë me atër e vjetë e tri që sot të të pritë edhe? Ta shpër së të që... Qysh ku jëm? Jëm... Shpe... Pë me të shpis jëm. Pa një bre shumë, mësë janë një sene. Pë... Zhurman të Velizar. Pë... One nuk presë mo, a më rëvesh? Ece se ma upe notën e vitit vi, shka ku du shka? Vetë, vetë vesë të, pa hece se shka manim, shka të tutë shka. Në shpemë s'ka vëmë më morë, a më rëvesh, dhere më shelje ki. Që i ka është di me thonë, pa edhe për familë, notën e vitit, pa herë për dhe, pa herë. Wow, bab, që shë ke bu budolla, obre i shvala ma që të zotin i si burë, I like it. Shë për të në rëjë, pasha familë, veç jenë qëta. Qëta, qëta, se për konë që kësha shkuja, more vesh. Si kër të shtipoj ka kur përbim përsh, ake, po qështë për të qashtu e kësha buk në eca, more vesh. O, Bob, pas ka me të shëqja të dera. Po shumë në ka të ngutë shëqe, që që? O, që rësë? Bobi. O, Ero! Qumë se për të rrejë, Bobër, hongi që? O! Kuku, e se më nësë hajtë në të këvandua e shumë i këmërët është, Bobi i shkuz në eksa, shqy shkë. Që shpirria, bravo, babalosh! Kuku, e me të në gjithë! Që hapti, që hapti një majtë, kuku! Që hapti një majtë, që hapti një majtë, që? Se bon gino, se qa do që, një një zemë në, moj gon se bon gino, e moj gon se bon gino, i janë se qa do që, Ishtë në petrejtore se pa mi tëtë një këmëtar, ik, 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 ik! Qek që li dirën se u mërdhim? Bab, që s'kjo që li dirën? Ishtë mu mërë dyrë se në këtë po që i tonë. Hajt, hajt qika, mërë dyrë në amdi se shkën isha tje pjani dhe sot më në këta. Hajt, hajt që në amdi se shkën. Oj, ishtë në petrejtore, pasëm! Ik! Dira, reset.
Oh, yeah, man.
pune mutra shka mia. Ja, kërkoj gjak, jo se mbeta pa këthyje. O, ja me grallë, o, ja me kryje. O, ja po jet, po jo po jërëtije. O, po po i to zemra shëmije. Ja, na ja morre me gjokë në vëtijet. O, o, në vëthit. Po një e shumë dhe zonën si api. O, po e mali, a, po të në në vëthit. Po një e shumë i të kroni akle. O, në të një sa vëllate të e brezove. Po një se më, o e lëtu i të kue. Jo, më të razesko të bërnue. O, yeah, me, yeah.